Pengesa për, për hapjen e negociatave të antarësimit është hequr. Presidenti francez Emmanuel Macron në përfundim të samitit të NATO-s në Madrid njoftoi zgjidhjen e ngërçit mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, një zhvillim që i mundëson edhe Shqipërisë hapjen e kapitujve të parë të aderimit në Bashkimin Evropian. Mund të them se është gjetur një kompromis, një kompromis që ruan ndjeshmërinë e të dyja palëve dhe besoj se është i pranueshëm nga të gjithë. Në ditët në vijim të dy apalët do të konfirmojnë këtë. Presidenti dhe Kryeministri Bulgar tashmo e kanë bështetur propozimin frances dhe do të ketë diskutime në ditët në vijim në Shkup. Me njëherë pas makro, ka ardhur dhe konfirmimi i qeverisë së Macedonisë së Veriut, ku adrej zyrtar negociuesi presidencës franceze të bëhe është në treze në krye ministri Dimitar Kovacevski. Nuk jepen shumë detaje, por vetëm konfirmohet se në të përfshian ide që kanë të bëjnë me qëndrimet e shprehura publikisht të autoriteteve të shkupit. Kjo është baza për hapjen e një procesi të gjerë konsultues, fillimisht në qeveri dhe partneret e koalicionit e më pas edhe me presidentin e shtetit, me parlamentin dhe me opozitën, si dhe me sektorin civil, ekspertët dhe publikun e publiku gjerë të vendit. Nuk djetë nëse platforma Macron ka pësuar ndryshime nga ajo e dërguar në Bulgari, por Shkupi ka kërkuar qartë mbrojtjën e identitetit Macedonas, përfshirë gjuhën dhe historin, si dhe që ndryshimet kushtetuese të bëhen pas nisjes e negociatave. Zidhja franceze u përshëndet dhe nga presidenti kshilit e Europian, Charles Michel i cili shtoj presionin nda i Macedonisë veriut, duke i kërkuar të thotë po pasi adreson shqecimet e të gjitha palve, kjo konfirmon që gjithë shka mbetet në dorën e shkupit zyrtar nëse do të mbyllë syt para procedurave dhe të afirmos paketën Macron dhe më pas ta ashqyrtoj në për institucione, apo do e shtuji dhe më të firmosjen duke respektuar procedurat institucionalet vendit të saj.